kom zjedh, mes mbi emas më ka rastis kë. Je marë që ata. Qysh je me disponim mirë? Mirë, mirë. Qysh ishte rruga nga Ferizaj? Rruga ishte shumë e mirë, sigurisht që rrugën e kom bon gjumë, nuk më kujtohet sakt. Po besoj që mirë me që kom rrish në shërhat, sigur rruga ka qenë fantastike. Ok, edhe moti po është shumë në favorin tonë dhe kjo po ndikon që na me pas një disponim më të mirë. A je person më shumë i verës, a i dimrit? Kryesisht, po menej vera më pëlqen më shumë se dimri. Si do mos sta dimat si të sotit së sti logaritit, kësë është dimën. S'kan me dimra, ma. S'ka pas dimën, këgja moti. Dimri uftov nga ne. Kështu, zoti Uxmajle, do të flasim për shfaqet fillimisht që kanë qenë gjatë muajit shkurt. Ka pas kogja shumë shfaqe dhe numri i qytetarve ka qenë kogja i madhë për të shikuar këto shfaqe? Po, teatri Adriana është prej teatrove, me thonë kushtimisht prej teatrove më aktive në Kosovë, dhe thonë ka pak teatro cilat me një farë forme kanë repertor të gjdo mujshëm. Një anë i për ty në Teatri Adriana. Muaj i shkurt ka qenë, dhe me thonë, i plëtsum kryesish me produktet të Teatri Adriana. Dhe me thonë, i gjithë repertori i muaj i shkurt ka qenë me prodhime originalet të Teatri Adriana. Dhe me thonë, kemë fillu me shfaqen memorandumi. Pas memorandumit ka qenë shfaqja Lufta Gruas, për vazhdu tutje me marxistët, leninistët dhe du të përfundoj muaj me datën 25, po këthejmë një shfaqe cila nuk është shfaqe prej disa muajve, shfjala për komedin Besrin Malsi, është një shfaqe shumë interesante. Në thonë, kërë është paka shumë muaj i shkurt, përveç disa aktiviteteve tjera paralele, të përshikë të shfaqe për fëmijë kësër kuqe, dhe thonë, ka qenë një muaj këgje solid i plëtsun me aktivitetet ndryshme dhe me shfaqe që janë tash në repertor të vazhdushëm dhe përsëritën e Teatrin Adriana. A jeni të kënaqur të ashta edhe me interesimin e qytetarëve të cilët po vijnë për të shikuar këto shfaqe? Këto, përmenda, këto janë shfaqe gjitha prodhimet të vitit kaluar. Po. Sigurisht me reprizimin e tyre të vazhdushëm edhe audienca nuk është numri i gjithmonë i madhë për shkak që janë konsumu shumica për ty në shfaqeve. Mirë po, nuk është edhe jo i madhë, duke pas parasysh që shikushmënia në teatr është brenda një farë dhe krize, sidomos prej pandemisë e kënej. Pse po mendoni që po ndodhë kjo? Mendoj që mund tjetë arsujet ndryshme, para mendoj që njerëzit kam pas një farë dhe mbyllje a fatë gjatë edhe kanë nevoj për hapsina mendoj tjera. Edhe menoj që duhet të ketë, si me thamë, krahas investimeve në teatr në prodhim, duhet të ketë mundësi edhe investime në teatr rreth promovimit produkteve teatrore. U menoj që ka një shumë të interesun për shfaqe, mi po informacioni i ngjarjeve teatrore, jo gjithmonë në mërinë në veshjen e audiencës. Menoj që duhet të ketë më shumë edhe emisione si kjo kur flasim për teatrin, për aktivitetet teatrore, jo veç në Ferizaj, për kudo në Kosovë. Mëne që ma shumë lidhet edhe të promovimi i shfaqeve që ndodhin në teatrët. Apo po ndodhë dhe kjo nuk ndodhë vetëm në qytetin e Ferizaj, por edhe në qytetet të tjera, e sidomos edhe në krye qytet që shpesher nuk po e kemi kultur, ndoshta për të shkuar, për të shikuar një shfaqje, po ashtu edhe për të qenë kritik i saj, se sa më shumë shfaqje të shohem, mund të bëjmë edhe kritik, ndoshta dhe ta kritikojmë atë shfaqje ose diçka tjetër. Sigurisht, kjo është një problem kogja ma i hapën kjo që po përmentit, dhe thënë është një problem që lidhët me kulturën, me aspektit kulturore, traditës teatrore, që është edhe të aspektit kushtimisht me thonë sociologik. Mi e pomenaj që strategia për me pas ma shumë audiencë, jo vetëm teatrë, për përgjithsisht në artët skenike, dhe jo vetëm edhe në tjera të artët, artët pamore, qoftë lidhë me galerit, me muzetë, du të filloj qysh mërëna institucionëve të arsimit, fillimisht. Që nga shkolla fillore, në fa. Pa tjetër, jo vetëm me praktikën për me shku me pa teatr ose ekspozit ose diçka tjilë, një po edhe si pjesë të lëndëve mësimore. Dhe me thonë, në fatë kësisht në Kosovë nuk është mërëna lëndëve mësimore arti skenik, dhe me thonë, në zënësit edhe të shkollës fillore edhe atë të mesëm absolutisht nuk marrin
po thuj se asnjë informacion mbi artin skenik. Në fakt, asë ne që ndoshta e kemi përfunduar bachelorin ose masterin, nuk kemi ndonjë... Juve nuk ju kujtohet që keni marrë në... Po, asë njëherë. Do me thonë kërë përmendit jo artis kënik, u kujtu që edhe jo ndoshta... Spasim su kur asë njëherë. Spasim su kur asë njëherë. Zotri Ugë Zvajli, sa është e rëndësishme ju e përmendit që keni pas edhe shfaqje për fëmi, sa është e rëndësishme me pas një teatro shfaqje për fëmi tu e dit që prej që atyjt besoj fillon edhe kultura për me për cil teatrin ose me shku me këqy shfaqje. Po, në Ferizaj, dhe më thonë, njana prej aktivitetëve shumë transishme që ka ndohë për gjatë viteve të fundit, kanë qenë edhe shfaqet për fëmi, kemë pas një farë vakumi deri këtë vit me shfaqet për fëmi, mje po ka qenë një organizim kogja serios në këtë aspekt, i më hershëm. Normalisht, unë personisht kërë këmë përnu shfaqet për fëmi, zakonisht para se cilës shfaqet, jam përpjek që para shfaqet kemë një farë diskutimi me fëmi që kanë qenë praneshëm, me informu se qka është skena, qka është aktori, që është ndodhë shfaqja, edhe një farë loj kështu sugjerimi të asaj që ju sëtë përshini shfaqje, nesër mund t'jeni pjesë edhe saj edhe skenes, mund studioni për këtë punë, t'jeni, dhe me thonë, zavendësues të këtyne aktorve që përshini në skenë, dhe me thonë, jam përpjek që krahas shfaqjeve, tjetë edhe kjo aspekti, kushtimisht me thonë edukativ që të kryojmë një farë lloj shprehje, mi po kjo është shumë e vogël, në krahasim me nevojat që janë, dhe me thonë, do tjetë një farë lloj sinkronizimi absolut i institucioneve arsimore me ato kulturore, në mënyrë që të kryojt edhe kultura e pjesëmarrjes aktive, qoftë jo vetëm si shikus, mi po avancimi teatrit për të rritë, për teatrit për fëmi, edhe prej tyne, normalisht që do dalin edhe artist në të armën, mi po edhe do të rritët si kushmonia, për shkak se une ende menoj që kulturalisht interesi ekziston për teatr, mirë po është i falloj hezitimi, shpesher njerës menojnë që teatri nuk është për ta, një falloj paradigimi që ditëshëm, po shpesher edhe për artistve bëhet një falloj, si me thonë, një farë shije teatri me një falloj përbuzje për vetë atyne që bëjnë teatr. Kemë rastin e pona për seriale kryesisht kështu vendore, që shpesher vetë artistit teatrit bëjnë hajgare me teatrin, edhe kur ti bëjnë hajgare me teatrin, apo met, kush mo. Është kretësisht normali që audienca me hupi interesin për teatr. Okej. A do të vazhdojni, po qëndrojnë prapë të pjesa e shfaqeve për fëmija, do të qëndrojnë edhe të punoni akoma për fëmijet? Shfaqeja për fëmi nuk ka qenë produkt i teatrit Adriana. Teatrit Adriana ka qenë një farë lloj ndihmësie dhe ka ofruar infrastrukturën edhe mundësinë që ajo shfaqje të reprizohet. Sigurisht që kjo do të jetë një strategji e veçantë e teatrit Adriana që zhvilloi prodhime të veçanta për fëmi në tarmën, mirë po, sigurisht që do tjetë edhe hapsim për njerës që cilët do të kenë projektet e tyre individuale apo grupore. Shpesh e kemë praktiku punën e bashkëpunimeve, dhe më thonë nëse Teatri Adriana nuk ka prodhu shfaqje të veta, atëherë njerës që kanë qenë të interesun, kanë fitu një projekt dika tjetër ose qa përdi. Teatri Adriana është ofru me kapacitetet e veta që i ka kogja solide në aspektin teknik e kreativ të ekipës që ka për brenda, po edhe aspektit estetike e teknologjik, si me thonë, punë në dritave, shudzimi hapsinës, puna e muzikës e qa përdi. Është një falloj praktike bashkëpunime me njerës që kanë që ka prezentojnë. Thatë edhe përmendët se përshamu këtë shfaqet për fëmi që nuk a qenë direkt prodhemi i Teatrit Adriana, po ju kini ndihmuar për infrastrukturët gjitha këto, por që këtë shfaqet të cilat janë dhe janë prodhuar nga Teatri Adriana, kini mendu ndoshta mi dërgu në ndonjë qytet. Përshamu kam ardhë nga Mitrovica, e kom shiku shfaqen Lufta e Gruas, e cila ka qenë premier nëse nuk a bëjt gjatë muajit dhjetor në Teatrin Adriana, por që a kini menduar me i dërgu këtë shfaqe edhe në ndonjë qytet tjetër? Po, vazhdimisht ne bojmë një falloj... Sepse është duke u praktikuar nështë edhe kove të fundit kjo. Po, kjo është pjesë e aktivitetet e Teatrit Adriana, si kurse është edhe e teatrëve tjera, gati, për më sëpë thonë, gjdo muj, po përpichemi që shpesher gjatë vitit, kemi një falloj shkëmbimi produksionës, edhe kjo funksionë shumë mirë, kem pas me Teatrin Kombëtar, kem pas me Odën, kem pas me Teatrin Igilianit, me teatrat të tjera, kem qenë pjesë marrës në përveç festivali që është festivali teatrëve në Ferizaj, gjithmonë që është në Koqir edhe Teatri Adriana, kem pas pjesë marrë në
Festivali i Teatrave Shqiptare, që ka qenë një lloj përmbledhje e produkteve më të mira shqiptare teatrore në Shkup, në Festival Gjakovës, domethënë ekzisto kjo praktika shkëmbimi shfaqeve, mi po ki parasysh që janë praktika jo të lira, për shkak se udhëtimi me ekip, me gjitha skenografi, me kushton. Borgji me ditjeve çapo dijon është gjithmonë i kushtueshëm dhe se nuk ka mbështetje të mjaftueshme financiare për zhvillim, domethënë teatri ende është një fal logjike e punës vullnetare. Pavarësisht që ka një njësi të punësuar, ka njerëz, ka disa udhëhec, ka aktor, megjithatë është një fal logjike që gjithmonë teatrit, si më thon, gjenden ashtu si munden, për shkak një mbështetje jo solide prej institucioneve qendrore. Po ashtu edhe gjithmonë edhe aktorët edhe e kanë dashurin për profesionin të cilin e bajnë edhe edhe kjo keq përdoret vazhdimisht, si më thon, për shkak se është lehtë me operu me pasient njerëzve kur atë punë kanë pasion edhe kanëherë ekziston ajo dia kështu e djallëzu me institucionet dhe që e din që këta do të gjendë në dëgjy sepse e dojnë këtë punë dhe pa mbështetje nështë. Kështu që pare, pare. Okej. Zotri Ugzmajli, nështë ta kë aktivitet dhe kë angazhim shumë i rëndësishëm për teatrin edhe që e bëni për teatrin, Adriana, a e ka bo që me konë mas shumë të nëzo se sa teatrët e qyteteve tjera. Nuk e di që ti për shpeshë e shojë me në përjetë sociale, gjdo herë përmendën shfaqet e ty, e teatrit po. Nështë ta këtë blirësimi e këshim lënë në po nësi shikun se në këtë rast. Po në po në vjeshtë shumë mirë. Po jam modest se kjo pe konstaton kjo, se mështë të kishtë konstatu kjo. Po, se që ashtu se shuhim edhe si publik. Në faqë do herë ma shumë të i përmendit për shumë të Teatri Adriana, shfaqet, se sa qyteteve tjera. Po i kushtë një rëndësi PR-it edhe në rjetët sociale. Po, po, i kushtojmë rëndësi, menoj që mundet me pas edhe ma shumë punë këtë dojtim. Për shkak se promovimi teatrit nuk është, si me thonë që i takon një personi me promovu teatrit. Po, që me kipës. Po, pa tjetër. Edhe në këtë aspekt du të punojmë në më shumë që tjetë një falë i promovimi i... U mënoj që me qenë pjesën i teatrit në Kosovë, pjesë e ansambli teatrit në Kosovë, në këtë rast edhe në Ferizaj, është një falë i du të tjenë kogja në krenara ta që janë pjesë. Për shkak se ki parasysh që një qytet që ka bi 110.000 banorë të nëzojmë, ka të punësu në 10 aktorë, edhe ti e në, si me thonë, këgja profesion, kushtimisht me thonë, elitar, përshkak se për i numri shumë madhë banorëve, i në top 10, edhe i gjithesh me konë shumë krenarë për atë punë, edhe me qenë krenarë me punën që e bojnë, po pa harru me konë, edhe vetë kritikë, edhe me kaldu që i komën si me bo ma shumë, e kështë. Gjithë herë ma shumë, gjithë herë ma mirë, gjithë mu në kërkim të së mirës. Gjatë muajit mars, do të jetë një premier në Teatrin Adriana, do të jetë premiera e gënjështarit. Po. Në fakt, shfaqja do të quhet gënjështare. Po. Provat ka ko. Me regjin nga Elir Bokshi. Kam fillu me datën 7. Nëse gjithë shka shkon mirë, po shpresojmë që do shkoj mirë, është prej produksioneve tona, kisha me thonë, më të mdhaja që këmë bodi tash. Me thonë edhe me një kast gjithë aktorëve të Teatrit Adriana, dhe gjithë aktorët janë të angazhum, me një kast interesante edhe me një ekip kreative shumë të mirë, në dhe më përflasim për Elir Bokshin, janë i për regjisorëve tonë më të mirë, më të angazhum, me artistë si Njom Zaluci, Bekim Korqa e Memli Kermendi, dhe me thonë një treshe shumë e mirë e kostumografisë, skenografisë dhe muzikës, edhe po besoj që është do tjetë njëna prej produkteve tona shumë serioze këtë kohën e funit. Për çka na flet kjo shfaqje apo po e lani befasi që më ardhë? Jo, flet për kryesisht ashtu dhe të shikoj emnin, flet për intrigën e një personi i cili është një gënjeshtar perfekt, edhe, si me thonë, gënjeshtrat e ti vën loj shumë personajët tjera, cilat zhvillohen për gjatë shfaqjes. A e patë fështirë, për shumë olaj që e patë roli në gënjeshtarit, me lu gënjeshtarit? Êshtë në proces, po e lu njëri prej aktorëve tonë më të mirë që kemi në Teatrin Adriana, dhe më thënë është fjala për Blin Sulejmanin, edhe
ne kemi besimin e plot që në fund do të bëjë një rol. Po, pa tjetër, sigurisht, sigurisht. Po ashtu, ka qenë, para disa kosh, ka qenë edhe premier dite kuqe dhe që ka pas reprizat të shumëta, sa ajni ndaj knaqën, qoftë me interesimin e qytetarëve, jo si regjisore, gjitha këto. Dite kuqe, duhet thonë, është filmi i funit. Po. Ma mi me thonë, filmi e më i ri, se i funit nuk do tjetë, sigurisht. Jo i shumë. Kështu që ne zakonisht me filmat tonë, po përpiqemi që t'jemi i prezent në festivalin ndërkombëtare, shpesh këto festivale ndërkombëtare dojnë premier absolute, kështu që fatkeqësisht ata që peshojnë të fundit filmin tonë, po janë audienca kosovare. Filmi ka qenë pjesë e më shumë se prafërsisht 40 festivaleve, ka fitu 5-6 shmime, ka qenë nominuar për shumë shmime tjera. Edhe së fundmi, filmi është gjirur në Teatrin Adriana, dhe më thonë ambientet dhe Teatrin Adriana, dhe vitin e kalium, dhe në fund vitin e kalium, ka pas premierën, së bashku me dy filma tjerë, edhe ka qenë një natë fantastike, me shumë audiencë, njerës kam pas interes me pa filmi, sigurisht, përshkak edhe prezentimeve ti ndërkombëtare dhe kasës aktorëve, që ka qenë një zëvë në shmirë. Ok, presim do një film nga jo? Pa tjetër, që të punë e bojmë na. Që të punë di me bojmë më smiri, në planet e juja të afërta. Po, unë gjatë pandemisë kam gjiru një dokumentar për gjatë, po thuj se, 2 viteve, jam proces montaje, ki për asysh që 2 vite... Në procesin e cilë klodhë më shumë, të asgjerimet në klodhë më shumë, sigurisht sepse po flasim për shumë orë material, edhe po shkon shumë gradualisht, po... Po besoj që brenda vitit do t'jetë gati, do t'gjirojmë diçka tjetër cilin po shkrujmë. Mirë është. Mirë, nëse kina i herë nevoj për aktor, që ka të shumë, e di që s'keni nevoj, po... Call me. Janë kanate projnë. Bash. Kështu që ju sa ma shumë aktor që t'kemi, aq më mirë për shkak se... Edhe mundësia e zgjedhjes është shumë. E zgjedhjes është më mirë dhe më e madhe. Po pra. Falënderit shumë për gjitha këto informacione edhe që përveç shfaqeve në Teatrin Adriana mund të shikojnë edhe filmat të cilat i keni publikuar në faqen Adriana. Po, sot janë dy filma, shumë mirë që përmende. Si që është në Turiftat. Po, dhe filmi Shëp. Një dy filma shumë sukses shumë kosovar. Dhe më thonë, është fjalla për një film shkur që ka qeni nominum për Oscar edhe filmi në Turiftat, njëri për filmave shumë sukses shumë, i cili ka qenë pjesë shumë e festivaleve, momentalisht është edhe pjesë e Netflix. Netflix, po, që mund dhe me ndikë. Kështu që janë dy filma shumë interesantë, cilë të fillojnë pri orës 7 mramje, edhe shkojnë shumë shpejtë, sepse janë shumë të këshu shumë. Edhe shumë të mirë. Falënderit shumë. Falënderit juve. Falënderit shumë, zotre Ugë Zmali. Atëherë, nga kjo intervjis, do të kalojmë në një material tjetër, ku do të njemi me një kuriozitet, se çfarë ka ndodhur në një nga muzet të themi në Miami, ku njëra grua thyen skulpturën e Jeff Koons me vlerë prej $42,000. Se për çfarë bëhet fjalë, e ndjekim historinë.